thot a lejohet pastrimi i dhëmbëve gjatë agjerimit. Lejohet. Me kalandon edhe me kalandon. Veç kujdes, mos shkojë diçka në fyt. Pra, lejohet pastrimi i dhëmbëve gjatë agjerimit. Pse e kanë parashikuar këtë pyetje? Për shkak se ka një hadith të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam se era e gojës së agjerusit është më e këndshme te Allahu se era e miskut. E disa kanë thonë se mas dreke hiç mos i laj dhëmb për shkak se Allahu e don këtë erë. Allahu e don këtë erë edhe mi lati dhon prapë se në nol këtë erë. Për shkak se kjo era e lukthit nuk është era dhëmbë. Po pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë pastroni dhëmbë, se pastrimi dhëmbëve është që e kënoqë Allahu, pastrimi dhëmbëve, që Allahu e pëlqen, i pastron dhëmbë, janë më të pastra dhe e kënoqë Zotin tanë. Pra, lejohet në agjerim edhe me kalandon mi la dhëmbët, vetëm kujdes, mos shkojë diçka në fit. Para ta nga kjo, kuptohet, edhe gruja që janë kozhin, lejohet ajo me kërku jemekin me majet gujës e pastaj me nxjerr jashtë. Për çka se shijimi diçka i në gjumë, për derisa nuk depërton në lukë, nuk e prish agjerim. E ka burin me behone. Kësë disët pse krip shumë. Kësë disës si ka qitë kripiq, qka mi bon këti qkret, atër e kërkon, s'ka problem. Pra kërkimi i emekit duke pregatit në kuzhin, e qetë pi situatës gërujen, edhe e raton burë. Lejohet vetëm jo me gëldit, po e qetë jashtë. E pastaj vinë, gjithashtu, njërë një thotë, po sprej me përdor sprej për gjumë, për gojën. Kam disa ushle në përgoj, a banë me përdor, banë me përdor. Vetëm kujdes, pas da i përshtin, nxerre, mos e qëtë e poshtë. E nëse ngejlë diçka, nuk ka problem. Kjo është që i falët cikër përshtima. Po tha Zotë, une me përshtima një nëzorë. Mu kam ledhë, mu ka bo si topan, të të këpëton, sa punë mune me qurë në tonë. Qoje në tonë për çka këse Allahu Azza wa Jalla nuk i ka prua qënimin ti e me të ndëshku. Nuk ka problem. Po dhe ajnë që ka ndështë a problem, me gojën e ti, thaat gojën e ti, përshkak sheqerit, përshkak mungesave të sheqerit, atër e shpëllon gojën, pështim, ajo që jetë, ajo falët. E kuptu, përshkak se ki nuk është duke pi uj, që ta shuan eqen e vetë, nuk është duke pi uj për ta gëltit, ki është duke pi uj për ti pasru dhomët e ti, nënkupton edhe kjo se hekja e dhomit duke prish agjerimin, nënkupton se injekcioni që mirët për dhom duke prish agjerimin, pastrimi i dhomëve që thash duke prish agjerimin, gëlltitja e shkelbazit, kam lënë shkelbaz dhe kjo e hedh, mirë po nëse jet diçka e gëlltit, kam edhe në fit, ban me çu, nuk e prish agjerimin.